është një ranga personazhet më të përfolur në mediat rozë. Lidhe me biznesmenin e njohur turk, usta, bërë bujtë modhe, duke bërë ata të jetë në qendër të vëmendjes. E lidhja tyre u forcua dhe më shumë, kur çifti në fjalë u bën prindër për herë të parë, të dy binjakëve. Sa fundi, ajo ka publikuar një foto, kush faqet krejt ndryshe. Në këtë pamje, askush nuk do ta njete këngëtarën nga Gjilani, Genta Ismaili, e cila sërish po duket për mrekullisë gjithë një herë tjetër.